i parashikuar dhe projekti që do të realizohet nga kompania nis me 3 miliard euro dhe projekcioni është që deri në përfundim të të gjithë infrastrukturës nevojshme pasi do të filloj puna për një sër shpimesh për të krijuar gjithë kompleksin e nevojshëm për nxjerrjen e kësaj pasurie është 7 miliard euro investim në vendin tonë. Një investim që parashikon ndërtimin e gjithë infrastrukturës dhe logistikës për depozitimin e rezervës, ndarjen në gaz, në naftë dhe në sulfur. Dhe kjo e treta ka një rëndësi të veçantë sepse krijon një bazë qoftë për prodhimin e inputeve bujqësore, qoftë për prodhimet kozmetike. Bazë që Shqipëria mund të ta shfrytëzojë për të ndërtuar një komponent të ri industrial që sot na mungon. Ajo që është e rëndësishme sot të thuhet është se ndërkohë ne kemi filluar prej rreth një viti punën për konceptimin dhe gritjen e fondit sovran të Republikës së Shqipërisë. Vendet që gëzojnë pasuri të tilla natyrore kanë fonde të tyre sovrane që janë fonde që administrojnë këto pasuri dhe qëllimi kryesor i ynin në ngritjen e fondit sovran është balancimi midis shfrytëzimit aktual të të ardhurave nga rezerva dhe vënies në dispozicion të një pjese të të ardhurave për të ardhmen, që do thotë për gjeneratat e tjera. Ne jemi në një proces pune konkrete të konsultuar me fondin sovran të Norvegjisë, i cili ndryshe quhet fondi i pensioneve të Norvegjisë, dhe natyrisht që fondi i sovran do të ketë një profil i cili do të integrojë domosdoshmërinë për mbështetjen e pensionistëve dhe për balancimin e gjithë barrës të mërshme të trashëguar nga shkuara me parimin etik që kjo pasuri është qoftë atyre që jetuan dhe punuan këtë vend dhe nuk patën pjesën e tyre në të, po qoftë dhe atyre që lindin sot në këtë vend dhe kanë drejtën të kenë pjesën e tyre në të. Fondi sovran është po ashtu një fond investimesh, i cili një pjesë të ardhurave e vendos për ti shumë fishuar ato në tregun ndërkombëtar dhe paralelisht ne punojmë me qendrën për zhvillim ndërkombëtar të Universitetit Harvardit me të cilën kemi prej kohësh një marrëdhënie pune të shumë dobishme dhe kemi angazhuar gjitha kontaktet tona edhe me fondet e tjera të Arabisë Saudite, të Azerbajxhanit, të Emirateve, e kështu me radhë. Ky është një zhvillim, si që thash, jashtëzakonshëm, një shumë pritur, por nuk është
gjithçka. Sepse në ndërkohë në Shqipëri ka filluar eksplorimi I fushës së Dumresë ku një tjetër kolos global në fushën e shfrytëzimit të burimeve nëntoksore natyrore kompania italiane Eni është në punë. Edhe aty kemi dhëna shumë optimiste dhe inkurajuese, por puna është një stad pak më fillestar, sepse kompania hyri në punë para pandemisë, por pandemia solli një bllokim të gjatë të gjithë procesit.